Këtë të shtun në emisionin Drive Zone do të ndeqni këto materiale. Në rubrikën Automania ju sjellim Audi RS3 2022. Çfarë karakteristika ka kjo veturë? E kuptoni përmes storjes. Ndërsa në MotoZone ju sjellim një model të motorit të përshtatshëm për qytet. Ku mund ta gjeni dhe cilat janë çmimet aktuale në treg? Në Retro vjen një organizim nga klubi i oldtimerave në qytetin e Gjakovës. Për këto dhe storje të tjera, na ndeqni të shtunën nga ora 17 në Klan Kosova. Drive Zone.